Ju falenderit, i dashur kryetar Ahmeti, po qëtuam presidentin e vllatë, gospodin Zaev, zëvendës kryeministri i parë, zotri Grubi, Your Excellency, Ambassador Jan Jellstad, shumë nderuar kryetare e komunës së Tetovës, zonja Arifi, koleg ministra Osmani Besimi, po qëtuam direktore në atirë zonit e Despotovski, kryetari odës ekonomike të Maqedonisë veri perindimori, zotri Hoxha, dear representatives of the US Embassy, është nderë dhe kënaqësi që sot janë i pranishëm në fillim të ndërtimit edhe të një fabrike në zonën zhvillimore industriale në Tetov, dërsa është nderë edhe më i madh që investitor është një kompani që ka investuar tashmë në këtë zonë dhe pikrisht zgjeron edhe investimin e saj me një fabrikë të re. Investimet të tilla dëshmojnë që pikrisht kompanitë të cilët më punojnë, krijojnë vende të reja të punës në rajonin e Pologut, i njohin të gjitha masat, mundësit të cilat i ofron qeveria, institucionet përkatëse, por në veçanti edhe pushteti lokal. Dua të paralajmëroj që pikrisht kompanitë të tilla së shpejti do të investojnë edhe në rajone tjera në Republikën e Maqedonisë së Veriut, marë parasysh që pikrisht me formimin e qeverisë së fundit, ne kemi para parë edhe ndryshime në kuadër të ligjit për mbështetje financiare të investimeve, ku shtyllat kryesore në bazë të cilës do të mbështeten kompanitë do të jetë zhvillimi i barabartë rajonal, por njëkohësisht edhe një mundësi shtesë për të gjithë diasporën që të investojnë në vendlinje. Edhe gjatë vitit të kaluar, pra me dekretin të cilën e miratuam, sa i përket mbështetjes financiare për rritjen e konkurrencëshmërisë, sipërmasisë dhe inovacionit, mbështetëm drejt për drejt mbi 400 kompani të huaja dhe vendore dhe pikrisht në të njëjtën mënyrë vazhdojmë edhe gjatë këtij viti. Unë dua të shfrytëzoj rastin që të përgëzoj pikëspari Normak Investment Group, njëkohësisht edhe Lear Corporation, për kuzimin që edhe gjatë kohës së pandemisë, ato rrisin investimet e tyra dhe në atë mënyrë kontribojnë edhe në mirëqenje e qytetarëve pikrisht në rajonin e Pologut dhe në veçanti në komunën e Tetovës. Në fund, dua të siguroj ju dhe investitorëve që Ministria e Ekonomisë do të jetë gjithmonë aty në përkraje të investimeve të tilla me të vetmin qëllim që pikrisht rajone siç është rajoni i Pologut të kenë një mirëqenje më të mirë, një standard më të lartë për të gjithë qytetarët të cilët banojnë dhe punojnë në vendet e tilla. Ju faleminderit. Česti zadovoljstvo. Mi što deneska prisustvujem na početku na izgradbata na ušte jedna fabrika vo tehnološko-industrijskata razvojena zona vo Tetovo, a svekako deka po golema čest je što investitor je kompanija što već je investirala vo ova zona, a go proširuva svojata investicija so nova fabrika. Ova je dokaz deka tokmu takvi seriozni investitori, kakvi što se Lear Corporation i Normak Investment Group, ja prepoznava politikata што веќе ја воведува владата преку нивните институции. А секако дека тоа е транспарентност, предвидливост за секоја инвестиција, а дополнително и финансиската подршка што ја давам. Посебно во инвестиции кои се капитални интензивни. На 1000 работни места ќе се отварат тука во Полошкиот регион и во општина Тетово. Ова е значителна бројка, се со цел да се зголеми стандардот на живење на сите граѓани, но истовремено нашите сограѓани да најдат соодветни работни места, каде што ќе имат прилика да земат и искуство од така реномирани компании. Меѓувреме сме при крај со изработката на Законот за финансиска подршка на инвестициите, каде што сме воведувале неколку новитети. А тоа е првично. Сите компании, согласно механизм и модел на регионален рамномерен развој, кои ќе инвестираат во помалце развиените региони во Северна Македонија,
ќе добијат поголема подршка согласно класификацијата на Бирото за регионален рамнерен развој. Дополнително на тоа ќе се зголеми поддршката за сите наши сограѓани кои живеат и престојуваат моментално надвор од државата и работат секако таму и кои ќе одлучат да инвестираат во нашата држава. До овој момент тоа било 10%, сега со новото законско решение дополнително ќе ја зголемаме таа поддршка до 20%. И во време на пандемија, претходната година, преку уредбата со законска сила за финансиска поддршка за конкурентност, потикнување на предприемништвото и иновации, поддржавме над 400 компании во нашата држава и домашни и странски компании и секако дека и оваа година ќе продолжиме во таа насока. Ова покажува дека препознатливи се политиките кои ги имплементира влада. И ние нема да застанеме тука, дополнително ќе ги улесниме условите за да привлекуваме што повеќе инвестиции во нашата држава, а секако со тоа да им помогнеме на нашите граѓани да најдат добро платени работни места. Ви благодарам и за накрај би сакал уште еднаш да им честитам секако на менеджментот на Леар, на Normac Investment Group, што и во време на пандемија се обрабруваат и прават такви големи инвестиции, милионски инвестиции со над 1000 работни места. Фала ви многу.